Sipërmarrësit shqiptar, ashtu si dhe sipërmarrësit në të gjithë botën, kërkojnë gjithnjë më shumë alternativa për të reduktuar kostot e prodhimit. Energjia është një zë e rëndësishme në shpenzimet e tyre, ndaj edhe prej kohësh kërkohen burime të tjera energjie, të cilat janë më të qëndrueshme, më eficiente dhe pa diskutim sjellin një impakt më të vogël në mjedis. Të gjitha këtyre kushteve duket si i përgjigjet më së miri energjia diellore. Ndaj edhe në vitet e fundit ka një oreks në rritje për instalimin e paneleve fotovoltaike për prodhimin e energjisë. Ne do të flasim më gjerësisht për energjinë diellore. Unë kam ftuar në studio zotin Armand Skuqi, i cili është administrator i Solares. Mirë se erdhët, kënaqësi të kemi në studio. Atëherë, jemi në një kohë krize energjetike. A ka një trend, një oreks në rritje nga ana e sipërmarrësve, por edhe familjarëve për të instaluar panele fotovoltaike? Absolutisht që po, sidomos zhvillimet e fundit dhe portfolja për rritjen e çmimeve të energjisë. Dhe jo vetëm portfolja, sepse rritja e çmimeve është bërë tashmë realitet së fundmi edhe në Kosovë, ishte rritur me 10%, e ka rritur interesin e bizneseve në përgjithësi për investimet në fotovoltaikë. Energjia sot është bë, le të themi, një lëndë parë shumë e rëndësishme. Është bë një kosto shumë e rëndësishme për bizneset dhe të gjitha investimet që bizneset alternative, po themi, dhe në rastin konkret në fotovoltaik që bizneset bëjnë, janë në një, do më dhe në kanë si objektiv reduktimin e këtyre kostave. Absolutisht edhe për familjarët është një faktor i rëndësishëm energjia elektrike, por në rastin tonë duke qenë se çmimi i familjarëve është diçka më i ulët se sa çmimi që paguajnë bizneset, kthimi i investimit për familjarët ndoshta nuk është aq rentabël sa do të ishte, po themi në rastin e bizneset. Apo më mirë me të thënë kozjatë e kthimit të investimit do të ishte diçka ndryshe në raport me biznesin. Për ta bërë më të saktë, më precizë në shifra, për çfarë termash kohorë bëhet fjalë? Një biznes krahasuar me një familje. Një hyrje të vogël për sa i përket ligjit shqiptar për matjen e energjisë. Ligji shqiptar parashikon matjen neto, që do të thotë kilovatët e prodhuar nga impianti fotovoltaik nuk përkthehen në vlerë financiare ose nuk rimbursohen në vlerë financiare, por rimbursohen në kilovat. Shkëmbimi i energjisë çfarë ti fut në rrjet me atë që merr nga rrjeti bëhet net në inetuar, domethënë. Dhe në rastin e biznesit, e thëmë pak më thjeshtë, do t'ishte si kur një biznes që prodhon energji elektrike nga impianti i vetë financuar, instaluar në objektin e ti, ta shiste 1 kW me çmimin energjis që e blenë biznesi, po themi 16.8 lek me gjithë të vëshë, ndërkohë që familjari do t'i binte që këtë energji të nëzirët në treg me një çmim në lek. Kështu që këthimi investimit sigurisht për familjarin do t'ishte shumë e gjatë, sepse e përkëthyrë në terma financiarë, në përkthyer në termë financiar, vlera të njëjtit kilovat të prodhuar nga biznesi është shumë më lartë se sa vlera të njëjtit kilovat të prodhuar nga familjari. Pra, privati, familja, individi, le të themi, e shet më lirë energjinë e përcjell më lirë. Më lirë. E blen dhe përpasoj e shkëmben dhe më lirë. E qartë, e qartë. E shkëmben dhe më lirë. Duhet marrë parasysh edhe fakti. Absolutisht, është çmim rregulluar nga shteti. Duhet marrë parasysh edhe fakti që një impiant i nivelit familjar, i kapacitetit që ka nevojë një familje, edhe në vlerë financiare është më i shtrenjtë sesa një impiant që kërkon një biznes, për shkak të masisë së impiantit. Si në çdo lloj tregu, instalimet e mëdha apo volumet e mëdha të çdo lloj pune kanë kosto më të ulët për njësi sesa një volum i vogël. Kështu që edhe vetë çmimi i realizimit të impiantit në një familje është më i lartë, po themi, ndoshta 15-20% më i lartë se sa çmimi që paguan biznesi për atë impiant. Duhet pasur parasysh që biznesi ka dhe favore në rikuperimin e TVSH-s, sepse varet nga biznesi që është, ndërkohë që familjari nuk e ka këtë mundësi. Gjithsesi, janë disa banka që po aplikojnë disa fondet komunitetit evropian, të cilat financojnë deri në 20% të vlerës së impiantit për familjarët. Besoj që është një ndihmës e madhe dhe e çon koston e impiantit për një familjar pothuajse në nivelin e kostos që ka një biznes. Pastaj raporti i kthimit varet gjithmonë nga çmimi që paguan familjarët dhe nga çmimi që paguan biznesi. Është absolutisht shumë e zgjidhshme, sepse nëse dikush i drejtohet një banke për të marrë financimin, gjëja pastaj bëhet e thjeshtë.
të njëjtë vlerë financiare që ti do pagush, po themi tek OSHE-ja, diferencën e asaj që ti do rikuperosh, do ta paguash një kost banke, po themi, për aq kohë sa implanti do duhet shlyer veten e vet. Ndërkohë që me shlyerjen e implantit, sigurisht implanti vazhdon prodhimtarinë e vet. Implantet sot dhe teknologjia sot ofron një garanci fizike minimale për 15 vjetësh dhe një garanci prodhimi për 25 vjetësh. Që do të thotë, bëhet fjalë për investime që kanë një afat shumë të gjatë amortizimi dhe absolutisht janë rentabël. Njerëzit janë akoma, po themi, pak skeptikë kjo pjesa e implanteve fotovoltaike. Çfarë dhe... thonë ata? Ju jeni në kontakt. Pse skeptik? Çfarë i trëmb, le të themi? Ajo që i trëmb është sepse ligji faktikisht në Shqipëri është shumë favorizues për energjitë rinovueshme. Është vërtet favorizues. Vendet fqimene nuk ja aplikojnë në të njëjtën formë si ne. Por, ajo që i trëmb, sepse kur i bën, po themi, për llogaritin fillestare të një implanti, që ti i bën, le të themi, një projekt dhe një për llogaritje fillestare të prodhimit, ti pak a shumë e di se kush do jetë prodhimtaria e këtij implanti. Dhe duke ditë prodhimtarinë, sigurisht e ngjendet gjykosh dhe për kthimin e investimit dhe për gjithçka tjetër. Por, në rastin konkret, për bizneset, kthimi i investimit me çmimet aktuale që ka tregu, vërtitet diku 4 deri në 5 vjet kthimi i investimit, ndërkohë që për një familjar do doj të paktën 7 vjet. Dhe skepticizmi është në efektin që, ok, sot jemi këtu dhe funksionon kështu. Po nëse ky ligj ndryshon mas 2 vjetësh? Me qartë. Po nëse ndryshon mas 3 vjetësh? Çfarë vlere do kishte investimi që unë bërë? Përsa kohë po flasim për implante që ka një kosto, po themi 5.000 euro, po marrim një shifër sa për... Dakor, për një biznes mund mos jetë asgjë, po s'është asgjë as si implant. Ndërkohë që për një familjar nuk është vlerë e vogël e investuar. I njëjti fenomen dhe i njëjti skepticizëm është edhe ke biznesi. Flasim për implante që ka vlerë shifra 300-400 euro, janë investime shumë të konsiderueshme. Dhe biznesit i trëmbet pak kësaj pjesës së ndryshimit ligjit në një të ardhmen të afërt. Se sigurisht në momentin që investimi që ti ke bërë është amortizuar, impakti në një ndryshim ligjit do të ishte shumë më i vogël. Pse e thoni, pse po e përmendni kaq shumë ndryshimin e ligjit? E kuptoj, është një shqetësim që e kanë ngritur bizneset, sipërmarrjet, por edhe qytetarët. Nga përvoja viteve të shkuara ka pasur ndryshime drastike, të cilat kanë vënë vështirësi, po them, bizneset, pasi akoma nuk mund të flasim për familjarë në Shqipëri. Ligji faktikisht ka vite që është bërë për energjitë rinovueshme në Shqipëri, përfundimisht është konkluduar në 2017-ën dhe nga 2017-a deri në 2019-ën metodologjia matjes nuk ishte përcaktuar akoma. Qartë. Do të thotë ligjërisht dikush mund ta ndërtonte një implant në 2017-ën, por çdo kilovat që ai nuk arrinte dot ta konsumonte vet, i shkonte dëm. U rregullu ligji në 2019-ën dhe ligji parashikon siç e thash edhe më parë matje neto. Por ka raste kur implanti prodhon më shumë se sa konsumi që ti ke. Dhe matja neto këtu realizohet brenda fatit kohort një muaj. Shumë njerëz e kuptojnë që implanti fotovoltaik ka një, le të themi, një formë të prodhimit që është alternative për çdo muaj. Do të thotë muajt e verës prodhon shumë më tepër se sa muajt e dimrit. Dhe duke qenë se xerrimi i matjes bëhet në fund të muajit, ndodh që ka biznese që në verë nuk arrin dot ta përdorin. Dhe gjithë ajo pjesë që shkon mbi ato që ti arrin të konsumosh në afatin kohor për një muaj, vlerësohet 0 lekë. Dhe kjo ligi, është një nga... falë se nuk e përfundova, ligji parashikon që duhet ishe përcaktuar një çmim për këtë energji të tepër që hidhesh në rrjet. Qartë. Dhe neve jemi në 2021-in, këtë çmim nuk është përcaktuar akoma. Domethënë janë këto, po themi, antikapet e vogla që dhe kjo është një, në mos gaboj, nga ndërkërkesa që ju keni paraqitur pa. Institucioneve për të rishikuar. Ka dy forma për të stabilizuar këtë fenomen. Njëra formë dhe idealja do ishte matja e leximi, po themi, e matësit në objekt një herë në vit. Qartë. Kjo do të thoshte që energjia që ti do prodhosh, po themi, në verë, mund të konsumosh edhe ndime. Dhe sigurisht do bëndet mundur që ti ngjallë interese dhe një gamë të madhe biznesesh që sot nuk e konsiderojnë fare, sepse ka biznese që punojnë vetëm dimër. Dhe ai që punon dimër nuk ka asnjë interes të bëjë një implant fotovoltaik.
Kështu që në formën e matjes një herë në muaj është le të themi diçka diskriminues kjo pjesa ligjore e matjes së energjisë. Kjo do ishte një formë që do ta rregullonte këtë pjesë. Pjesa tjetër do ishte të vlerësoj në një vlerë financiare pjesa e prodhimit që ti hedh në rrjetë, mbi atë që ti arrin të konsumosh vetë. Kjo do të balanzonte gjithsesi në një farë forme atë që ti do hidhin rrjetë. Arsyet janë dhe teknike faktikisht, matja vjetore për operatorët sjell probleme, nuk është se nuk sjell. Duhet konsideru që çmimi i energjisë nuk është stabil gjatë gjithë vitit, ndryshon. Dhe nëse një operator shpërndarës, qoftë është e në rastin tonë, apo qoftë edhe një operator privat, do të konsideron të matjen vjetore, do të kishte probleme, po themi, në zgjidhjen e vetë financiare, sepse do të të merte në lafe, le temi që këmë popullore, do të të merte një kilovat një anarë, ku energjina i mund të blejë më lirë, dhe do të ta jepte në gusht, ku a je blenë më shtajnë. Por gjithsesi, duke pas parasysh nivelin e impianteve fotovoltaike të ndërtuara në Shqipëri, besoj që kjo, le të themi, është një humbje lehtësisht e pranueshme. Domthonë, neve këtu flasim në bilancin e energjisë të marrë nga instadi, në 7.500.000 megawatt që konsumon gjithë Republika e Shqipërisë gjatë vitit, domthonë, nga impiantet e rinovueshme është prodhuar vetëm 32.000 kilowatt. 32.000 megawatt, më falë. Në përqindje, 0.5% ndoshta. Edhe më pak. E qartë. Pra nuk është se zënjë peshë. Duke marrë në konsideratë që humjet e rjetit janë pothuajse në nivelin 20%. Po. Ky 0.5% edhe sikur të konsiderojë gjithë si humbje, do të ishte në terma, po themi, në termat e shtytjes që do t'i bëjë kësaj energjie të rinovueshme, do të ishte i pranueshëm. Nuk është kurrë humbje e plotë, absolutisht. Sigurisht ka ndikim në bilancet e operatorëve shpërndarjes, por që ndikimi është fare i vogël. Do të ishte i konsiderueshëm nëse kapacitetet e instaluara në vendin tonë do ishin shumë më të larta. Do ishin të nivelit 500 mega apo 1 giga kapacitet prodhues, aty pastaj do të bëhej diçka më e ndjeshme kjo histori. E qartë. Duhet ndalem tek një kategori konsumatorësh, tek të cilët bëj pjesët e vetë, jetojmë në qytet, në zona urbane. Është, hapësirat janë shumë vogla, është shumë e vështirë për të manovruar, për të instaluar kapacitetet tila në palat, po themi. Cilat janë alternativat sot? A ka alternativa për qytetarët cilët jetojnë në qytet? Aktualisht, ja. Aktualisht nuk ka asnjë alternativë, përveç alternative, po themi, private, marrjes vesh midis banorëve, që dikush shfrytëzoi një pjesë të terrasës së objektit, por që nuk merre në konsideratë, sepse nuk ka mundësi të përdorësh një terrasë, një objekti për aq familje sa ka poshtë e banesë, përveç objekteve që janë shumë të vogla, apo po themi... Por a ka alternativa? Alternativa, sigurisht që ka, është diçka që neve edhe i kemi kërku në jenë të përkatëse. Në kërkesën e fundit që i kemi bërë ministrisë, është, le të themi, ajo që ne e quajmë prodhim në cloud, që do të thotë, mund të ndërtosh një impiant diku gjetë, sigurisht kundrejt gjithë detyrimeve të transmetimit, gjithë shka tjetër që përmbledh, po themi, koston e këti prodhimi, dhe ty, ato kilovat që ti i prodhon diku, të të zbritet të në faturimin e objektit tëndë. Pse është e pamundur sot? Është aspekt ligjor, nuk është e pamundur. Në mund teknikisht është fare e mundur, është ligje që e pengon. Ligje specifikon që impianti fotovoltaik duhet ndërtohet mbi objekt, ose në territorin e objektit. Dhe kjo e bën të pamundur që ti ta instalosh diku gjetë. Gjithë problemi që ana aspekti ligjor që duhet rregulluar është që të njihet matja e prodhimit. Në momentin që ti impiantin e ke brenda objektit, atë shkëmbimi i energjisë bëhet në pikën e burimit, në pikën e lidhjes që ti ke në OSHE. Aty ti merr kilovatët që merr nga OSHE, aty jep edhe kilovatët që fut në rrjet. Ndërkohë që në një rast të tillë duhet të kishe dy maca, domthonë diku ta hidhje në rrjet dhe diku tjetër ta konsumoj. Por mund të jenë të dyja në emrin e të njëjtit person. Absolutisht që po. Dhe prapë është e paralizueshme? Ligjërisht nuk lejohet. E qartë. Net metering funksionon për pikë matje,
Që do të thot, aty ku është një sahat që I themi në një matës, për çdo pikë matje e funksionon netimi. Ti nuk mund të kesh dy maca, ku tek njëri hedh kilovat në rrjet dhe tek tjetri merr. Këtë ligje on nuk e parashikon. Sigurisht ka dhe aspekte tjera që neve I kemi grupuar, jo në rastin e familjarëve, po në rastin e bizneseve. Dhe një nga aspektet është edhe rritja e kapaciteteve të lejuara, pasi ligji on ka një kufizim deri në 500 kW. Dhe shpeshherë, domethënë subjektet detyrohen të ndajnë objekte të mbronësit, vetëm me kontrata të ndryshme që të arrin të rrisin pa kapacitetet e fuqisë instaluar në impiantet fotovoltaike. Ka biznese që konsumojnë shumë më tepër. Që ka nevojë për shumë më tepër. Dhe është një kufizim që teknikisht nuk ka pse të jetë. Se nëse një biznes ka një fuqi të instaluar, po themi 1 megawatt, nuk ka pse mos instalojë edhe një fuqi duhet prodhuese për 1 megawattësh. E qartë. Çfarë lloj biznesesh kryesisht po interesohen për të bler këto, për të instaluar këto impiante? Absolutisht të gjitha. Gjitha. Kushdo që e ka energjinë një faktor të rëndësishëm, se ka dhe biznese distribucioni, për shumë, që energjinë nuk e kanë faktor të rëndësishëm. Por, sektori prodhues, absolutisht që po. Ne kemi pas shumë kërkesa në industrinë e përbunimit mishit, të peshkut, të druve, të domam biznese që kanë volumet më dhaja konsumit energjisë. Si ka qenë trendin vitet e fundit? Nga 2019, do më në para 2019, po të shikosh dhe statistikat që ka pasin stati, prodhimi nga energjitë e rinovushme dhe në 2019 ka qenë zero. Do më në bas miratimit të ligjit në 2019, në 2019 ka filluar, po theme rritja gradualisht e investime në panele fotovoltaike. Me këtë rritëm, që fa parashikoni për 5 vite, apo për 10 vite? Do arritë të zërë, le themi, një 5% të... Ajo është diçka që në interesin e bizneseve... Dëshirëm të shohim me optimizëm. Në interesin e bizneseve, sigurisht që do të zëj. Nuk diskutohet, por varet edhe nga politika. Varet nga, po themi, sasia që do miratohet për impiantet fotovoltaike në gjithë Republikën e Shqipërisë. Qartë. Ka dhe ajo kufit e vetë që e përcakton Ministria në bazë të statistikave të prodhime dhe të nevojave që ka vëndi. Rritja absolutisht, sidomos këto muajt e fundit, po themi, ka pas një kërkes në rritje me goxha diferencën, krahasim me 6 mujorin e partë të këti viti, apo me vitin para ardhës. Dhe besoj që me rritjen e çmimeve të energjisë, kërkesa do jetë gjithmonë më e madhe. Aspektet ligjore duhen rregulluar, po themi, në favor të biznesit, sepse nëse energjia ndryshon, kostoja, që duhet përballoj një biznes. Flasim vetëm për energjinë elektrike, nuk po I hyjmë pjesës naftës e kodion të tjerëve, bëhet kosto primare. Në qovë se deri sot ka pas biznesi që energjinë e kishin kosto sekundare, po theme, sot po I kthehet në kosto primare. Nëse çmimi I energjisë lëviz ndjeshëm në biznes e qartë, po sa I përket kostove për blerjen e këtyre impianteve në vitet e fundit, a ka ardhur pa diskutim që vinë duke u sofistikuar, duke u bërë më eficiente? Shikon, nga eksperienca, po themi, personale, deri para 3 apo 4 vitesh, apo më mirë me thonë duke filluar nga 3 apo 4 vjetë për para çmimi, ka qenë rënje, gjithmonë impianteve fotovoltaike. Periudhën e fundit, duke nisë nga 6 mujori, po themi, I dytë I këti viti që jemi, qmime dhe janë rritur jashtë masër. Si që janë rritë gjithë elementet e tjerë, po themin fushën e ndërtimit. Por në rasin e impianteve, qmime dhe janë rritë diçka afër 25-30%. Me gjatë e kërkesa, vazhdojnë të jetë në rritje, sepse në krasim atë që impianti prodhonë, sigurisht që qmime ngellet një vlerë, po themin e trajtushme. Për një biznes, nëse me qmime që do pagun dhe para 6 muesh, do të nëzirë të investimin të tjenë 4 vjetë, sot nuk do të nëzirë në 4, do të nëzirë në 5 vjetë, kështë që. E qartë, po të diskutohet se fundmi krijimi bursës energjike në vend, do të ishte një zhvillim pozitiv në një kohë që kemi dhe të shpipet reguluara për konsumatorët? Është herët për të thënë këtë pjesë, është herët për të thënë këtë pjesë, sepse qmimi reguluar sigurisht shumë I favorë shumë për konsumatorët.
Qartë. Një biznes di të bëj parashikime kur ka një çmim të rregulluar dhe ka shumë të vështirë të orientojë biznesin e tij apo kompleksitetin e kostove kur është në bursë. Do të ishte e mirë ndoshta për konsumatorët e mëdhej, pasi e drejta atyre për të ble ndoshtri akoma më shumë, po themi. Dhe do ishte kërkesë ofertë gjithçka. Por gjithsesi, po flasim për një vend si Shqipëria, ku bizneset janë ato që janë dhe masia e vendit tonë është ajo që është. Do nuk pritet në një ndryshim, po themi, e zakonshëm tek pjesa e bursës. Absolutisht që ndonjëkohë ka biznese konsumator shumë të mëdhej që e kanë pas, po themi, e kanë konsideruar gjithmonë si pengesë faktin që nuk ka pas një bursë të energjisë. Por gjithsesi, në tërësinë e konsumit të energjisë në vendin tonë nuk besoj që ndryshimi do jetë aq, po themi, aq i ndjeshëm, le të themi. Se ndoshta kjo është fjala e duhur. Çmimi është gjithmonë i rregulluar për familjarë dhe duhet të jetë i rregulluar për familjarë. Duhet të jetë i rregulluar për bizneset e vogla. Për konsumatorët e mëdhej, pastaj është tjetër, po themi tjetër logjik, pasi konsumatorët e mëdhej sigurisht që do shohin interesin e vet në lidhje me çmimin dhe bursa patjetër që do t'i ndihmojnë, nuk diskutohet. Të falenderoj shumë për këtë bisedë. Faleminderit juve. Për opinionet tuaja, ishte kënaqësi. Gjithashtu.